kadar portretim duhani dim det po i shkri dhe pse dehem të gjithë e di në gjithë e di ta shë di se më mungon a i me jeni ndryshimin e ngoni shoka aman aman ju more vlaznie ju more vlaznie o te altini sonte do të bojna hije o të të bojna hije